në ndishtni në kanalin të onë YouTube duke bërë subscribe. Koronavirusi nuk mund të eliminohet. Doktor Fauci bën deklaratën që nuk pritej. Ne mund ta kontrollojmë, por duhet që të Imunologu i njohur amerikan Anthony Fauci deklaroi se COVID nuk mund të eliminohet plotësisht. Gjatë një interviste për Fabio Facio në Ketempo Kefa, Fauci ka shtuar se Ne mund të kontrollojmë atë, unë nuk mendoj se Covid mund të eliminohet, ne mund të kontrollojmë atë, por do të duhet të vazhdojmë vaksinat përfërtuës se gjdo vitë ose gjdo vitë e gjysëm, por ne mund të ndalojmë këto pandemi, ne duhet të zvogëllojmë infekcionet në mënyrë që ajo të mos jetë më një shqetsim publik. Fauci si kujtoj se vetëm një agent patogeni, diri më tani është shërënjosur, a i i lisë, vaksina Covid që do të meret në pilula nuk është ende një realitetë, por ne po punojmë për të së bashku me Pfizer. Në shëba jemi duke vaksinuar adoleshen të moshës 12 vjeqë lartë me vaksinë Pfizer dhe besoj se drita e shile për vaksinat nga kjo mosh do të jepet shumë shpejt në Itali dhe gjetëkë, sepse të dhenat që kemi janë shumë të sigurta u shpreja i. A i shtoj më tej se ne ende nuk e kemi mundur koronavirusin, por ndryshën nga viti kaluar, tani kemi vaksina, Nëse shumica e popullësisë vaksinohet, ne do të jemi në gjendje të zvogëlojmë masat e sigurisë. I pyetur nëse do të ketë mbyllje të reja për shkak të pandemisë, imunologu amerikan tha: "Ekziston gjithmonë kjo mundësi nëse nuk bëjmë gjërat që duhet të bëjmë. Pas vaksinimit të pjesës së madhe të popullsisë, ne duhet të bëjmë hapa të kujdesshëm." Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.